Diemisari i Shëbaz për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka bërë një prej deklarata më të prera që nga marrja e mandatit të tij, për sa i përket asociacionit komunave me shumicë serbe. Në një intervistë për Zërin e Amerikës ai ka thënë se një person, kushdo qoftë dhe një palë, cilado të jetë, nuk mund të shmangë detyrimin ligjor ndërkombëtar për krimin e asociacionit. Ai ka shtuar se ne do ta bëjmë këtë gjë duke gjetur partner të tjerë dhe se ka shumë partnerë që duan raporte më të mira me serbët. Ndërkohë dhe emisari slovak Miroslav Lajçak, pas takimit me kryeministrin Albin Kurti në Prishtinë, ka deklaruar se ka patur pritshmëri më të mëdha për mirëkuptim nga Albin Kurti, ndërsa pas takimit me Aleksandar Vučić, ka thënë se presidenti serb është tregtuar shumë konstruktiv, si dhe i gatshëm për të marrë vendime të vështira. Këto zhvillime Tobi Vogel, bashkëpunëtor i Këshillit për Politikat e Demokratizimit në Bruxelles, i sheh si përgatitje e terrenit nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për të fajsuar kryeministrin Albin Kurti, në rast se dialogu do të kolapsojë.